Të nderuar teleshikues, selamun aleikum. Mirë se takohemi në emisionin e sotëm Zëri i Arsyes. Sot do të flasim për një ngjarje që ndodhi gjatë javës. Pra bëhet fjalë për të kthyerit nga haxhi. Ndërkaq sot unë kam dy të ftuar në studio me të cilët do të flasim për realizimin e këtij rituali për vitin 2015. Me mua në studio është Hoxh Arsim Morina. Selamun aleikum Hoxh, mirë se ke ardhur. Aleikum selam, mirë se vjen. Dhe një haxhi i ri, pra është dizajneri Fatlum Zeka. Fatlum, mirë se ke ardhur. Mirë se vjen. Hoxh, haxhilloku është shtyllë e Islamit e promovuar që nga Ibrahimi alayhis salam, apo jo? Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht ju shpreh falënderimet më të sinqerta që më keni zgjedhur që të jem mu pikërisht ai haxhiu i cili do të mundona të shfaqë disa emocione, disa përjetime, disa çaste të cilat vërtet i ka përjetuar çdo haxhi gjatë qëndrimit të tij në vende të shejta. Haxhi përbën ndër pjesët thelbësore të fesë tonë, domethënë shtylla 5 e Islamit, siç e din çdo fëmijë dhe çdo musliman. Pothuajse autoritet kryesore ose thelbësore datojnë domethënë qysh nga Ibrahimi alayhis salam, që njëkohësisht konsiderohet edhe baba i pejgamberëve, po të njëjtën kohë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe ne si komunitet jemi të urdhëruar që të marrim ritualet e haxhit edhe në përgjithësi atë fenë e pastër nga Ibrahimi alayhis salam. Prandaj patjetër se themi se zanafilla apo gjithë ato rituale kanë ndodhur për herë të parë në kohën e Ibrahimit alayhis salam, edhe pse më herët ka ekzistuar haxhi si ritual para Ibrahimit alayhis salam. Hoxh, ju keni qenë disa herë në haxhillok. Çfarë është ndjenja të shkosh në haxh? Ka dorë Zoti xhaleshanu që ta kem pas fatin si shumë hoxhallar të jem student i Universitetit Islamik në Medinë dhe ka dorë Zoti po ashtu ta kem shfrytzuar këtë kohë, gjatë kohës kur kemi qenë në studime, normal se e kemi bëu haxhin mirë, po pas përfundimit të studimeve ka 10 vite që s'kam qenë në haxh. Dhe ky haxhi imi si vet ka qenë sikurse të jem për herë të parë. Prandaj ndjenjat janë tepër interesante. Unë lirës mund të them se haxhi përjetohet e nuk ka mundësi të përshkruhet. Është e kotë nëse ja tregon dikuj haxhin, ja tregon domethënë në atë aspektin, ja tregon domethënë rregullat, normat, disiplinat e haxhit, mirë po nuk e ka atë shpirtin nëse nuk e përjeton haxhin. Në momentin kur gërshëtohet ajo dija që ti e ke dhe i përjeton ose qëndron pikërisht në ato vende, domethënë kur bën ritualet e haxhit, atëherë patjetër se e merr një kuptim shumë të veçantë. Sikur ju në këtë rast, duke pasur edhe nostalgji për haxhin. Patjetër. Domethënë ka qenë një ndjenjë shumë interesante, ka qenë një përshkrim, një përjetim i cili nuk ka mundësi të përshkruhet me fjalë. Normal se kur njeriu din se është pjesëtar i një komuniteti të madh, domethënë është pjesëtar i një fesë së madhe, dhe pikërisht unë e them lirë se jo rastësisht Zoti xhaleshanu ka lënë haxhin si shtylla 5 e Islamit, me një fjalë që muslimani duhet që të paraprogatitet për këtë shtyllë të 5-ën, domethënë duhet të jetë i vetëdijshëm rreth shahadetit, rreth namazit, rreth zakatit, rreth haxhirimit, edhe me një fjalë ta përmbledh ose ta plotson ose ta arrijë atë kulmin e formimit të tij si musliman dhe si njeri, atëherë pikërisht domethënë kur kryen haxhin. Dhe kjo ndjen besoj që tek çdo haxhi domethënë e vren, domethënë kur kryen haxhin e din se në një farë mënyrë ja ka mësuar Zoti xhaleshanu që ti përthakoj të gjitha shtyllat e Islamit. Dhe si ju duk organizimi si vjetëm nga vendi ynë? Elhamdulillah, fal Zoti xhaleshanu, si vjet nga vendi jon ka pas haxhi një numër i konsiderueshëm, ka qenë një numër i madh, domethënë përveç organizimit që ka ndodhur domethënë nga Bashkësia Islame e Kosovës, që kanë qenë përfaqësisht 870 haxhi, ka pas shumë haxhi që kanë ardhur nga diaspora, nga Gjermania, nga Zvicra, nga Belgjika. Kemi pas fatin, elhamdulillah, që takuam me ata vëllezër, takuam me ata haxhi. Në përgjithësi organizimi ka qenë mirë, po elhamdulillah për Zotit, duke ditë se kam kaluar disa vite atje dhe ndisha si obligim që t'ju dal në ndihmë sadopak, domethënë haxhive, sidomos ata që kanë nevojë më shumti, sidomos moshat e shtyra. Për arsye se aty duke u motivuar nga hadithi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kur ka treguar se cili është haxhi i pranuar, ka treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që të urdhërosh në punë të mirë, ta ndalosh nga keqja, t'ju ndihmosh njerëzve, ky është pra ai haxhi i pranuar. Prandaj çdo musliman, çdo haxhi i cili shkon atje ka dëshirë që ta jep atë mundin e vet maksimal. Domethënë të shtjerr gjithë ato kapacitete, gjithë ato mundësi që i ka, të jetë në shërbimin e Allahut dhe të njëjtën kohë të jetë në shërbimin e haxhive. Kalojmë tani pak tek Fatlumi. Fatlum, ju për herë të parë këtë vit keni qenë në haxh. Na e përshkruani pak ndjenjën, si ishte? Po, me të vërtetë ishte një ndjenjë shumë e mirë. Unë
Do thonë isha për herë të parë edhe ato përgatitjet normal siç janë të haxhit, ju mundu maksimalisht të marr. Ishte interesante të përgatitesh për këtu fillimisht? Po, me thonë drejtën, si çdo udhëtim tjetër, domthonë haxhi ndoshta e ka edhe një anë tjetër, përgatitja shpirtërore që do të bëhet. Kështu që jam mundu domthonë më tepër se sa këto anë tjera të përgatitjes me u fokusu te përgatitja shpirtërore, domthonë me anë të ligjëratave, domthonë rreth haxhit, se si ta kryjmë në mënyrën më të mirë. E çka ndjet kur e pat veten përballë çabës në atë vend të shenjtë? Po alhamdulillah, domethënë mas pari falenderoj Allahun që ma mundsoi, domethënë që ti je prej mysafirëve të tij, sepse ti je haxhi, domethënë ti je mysafiri i Allahut atje. Kështu që me të vërtetë është një ndjenjë shumë e mirë edhe normalisht jam di shumë mirë atje. Ju keni qenë më duket me organizimin e Bashkisë Islame të Shqipërisë, nëse nuk gabojmë, apo jo? Po. Përse ishte ashtu? Ashtu domethënë, në fakt përgatitjet i kam bërë pak si me vonesë, që më dha mundësia të shkoj me ta. Kem kalu shumë mirë, përndryshe ka qenë një organizim shumë i mirë. Mirë, duhet të përmendim këtu një detaj. Ju më herët keni qenë edhe në umre, por jo në haxh për të kryer haxhin. A dallojnë emocionet e kryerjes së umrës më herët dhe tani të haxhit? Pa dyshim, dihet se ai momenti i parë i shikimit të çavës pak ka ndodhur në umre për mua, domethënë. Dhe ka qenë një domethënë emocion i veçantë, po dihet se haxhi ka normal peshë të madhe, edhe është obligim, domethënë. Dihet se obligimet kanë peshë të madhe çdo kohë, kështu që. A keni dëgjuar më herët që edhe dizajnerët shkojnë në haxh? Po kam dëgjuar se ja. Po alhamdulillah, unë jam prej tyre që e përfundova haxhin. Alhamdulillah. Hoxh, na thoni tani në përgjithësi xhamati respektivisht haxhilerët, të cilët e kanë parë çabën për të parën herë, si reaguan, çfarë emocione shpalosën? Është një moment shumë interesant. Ka haxhilerë që janë përgatitur për këtë udhëtim me vite të tëra. Disa prej tyre 20 vite, disa 30, edhe i kanë nda domethënë kafshatën e gojës disa prej tyre vetëm që t'ja mundson Zoti xhallashanuhu që të shkojnë dhe ta shohin çabën, të shohin vendet e shenjta, të qëndrojnë disa çaste në Arafat, të mundohen që ti aplikojnë të gjitha ato norma, të gjitha ato disiplina, të gjitha ato rituale të cilat janë të haxhit. Unë ju thesha shpesh haxhive, shumë musliman në rrezullin e tokës ka musliman të cilët janë shumë më të mirë se sa ne. Dhe shumë musliman ka që janë më të shëndorë se sa ne, dhe shumë musliman ka që janë më pasunik se sa ne. Mirë, po ka dorë Zoti që ne kemi pas fatin si vjet të jemi mysafirë të Zotit xhallashanuhu. Prandaj ka ndodhur shumë shpesh që ti shohësh haxhit të emocionuar, duke u rrjedhur lotet, fytyra e tyre e skuqur nga emocionet, nga vaji. Vaji i cili është vaji i gëzimit, vaji i cili është i cili vetë u rrjedh, domethënë nuk mund ta përmbash veten. Prandaj ne kemi pa shumë edhe fjalët, përshkrimet e haxhive kanë qenë shumë interesante. Disa prej tyre shpesh nuk kanë mund që të përmbahen duke thënë se kemi qenë në shumë vende të botës, kemi shëtitur në Evropë, në Amerikë, gjithandaj mirë, po ky udhim është shumë interesant. Dhe patjetër është interesant. Është udhimi i cili vërtet lën gjumë të thella në karakterin e njerëzit. Është udhimi i cili nuk harrohet kurrë, nuk harrohet asnjëherë. Prandaj unë ju mundu që të bindi haxhit dhe t'ju them se ju si vjet e keni shumë lehtë. Mirë po, do të jetë shumë vështirë atë ditë, domethënë kur të vjen haxhi tjetër, edhe kur të shihni haxhit në Çabë, edhe kur të shihni haxhit në Arafat, dhe ju ndoshta nuk keni mundësi të vini këtu përsëri, atëherë do ta shihni atëherë se sa vështirë është që ta përmbani veten tuaj. Prandaj e lut Zotin xhallashanuhu që gjithë ata haxhit të cilët kanë qenë së bashku me ne dhe gjithë ata haxhit të cilët kanë bërë haxhin si vjet, inshallah Zoti xhallashanuhu ju pranon flimin e tyre, ju pranon sakrificën e tyre, se patjetër haxhi kërkon një mundim, kërkon një sakrificë, që haxhit janë përgatitur domethënë për këtë ditë, janë përgatitur për këtë vizitë, janë përgatitur me vite të tëra. Prandaj inshallah Zoti xhallashanuhu ja pranon të gjithëve. Sikurse e përmendën ka shumë njerëz të cilët kishin mundësi financiare por nuk ishin në haxh. A do thotë kjo që në haxh nuk shkohet me para por me dëshirë, me vullnet? Fillimisht ne dim se haxhiu është mysafir i Zotit xhallashanuhu. Prandaj kur Allah azza wa jall vendos që dikon ta thret në një kurçërinë e tij, ajo patjetër do të ndodhë.
Dhe historia tregon shumë raste, domethënë njerëz që ndoshta ditët e fundit kanë vendosur që të shkojnë në haxh. Ndoshta ka të atill që janë përgatitur me vite të tëra dhe ndoshta që e kanë marrë vizën e haxhit mirë, po nuk e kanë pas kader, nuk e kanë pas caktim që të shkojnë në haxh. Prandaj nuk është gjithmonë parja, domethënë ai faktori kryesor, nuk është shëndeti gjithmonë ai faktori kryesor. Mirë, po patjetër se muslimani duhet të mundohet vazhdimisht të lutet Zotit xhaleshanu që t'ia mundson, të realizojë domethënë këtë dëshirë, të realizojë këtë kënaqësi që ka domethënë çdo musliman ta shiqojë vendin ku aty ka filluar të lulëzoj Islami, ku aty ka lindur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ku aty ka zbritur Xhibrili dhe kanë ndodhur ngjarjet më interesante dhe më të mëdha në historinë e njerëzimit. Sa ishte numri i haxhilerëve nga Kosova këtë vit? Numri i haxhilerëve në Bashkinë Islame, domethënë ka qenë 870 vitën, 870 persona, 870 haxhi nëse nuk gaboj. Pavarësisht ky ka qenë numri i haxhilerëve. Mirë, po e ceki përsëri se ka pas mjaft haxhi, domethënë që kanë ardhur, domethënë për shembull kemi rastin vëllau ton që ka ardhur nga Shqipëria, ka plot nga diaspora, nga Gjermania ka qenë numër shumë i madh, gjithashtu nga Zvicra. Fal Zotit, na vjen shumë mirë që populli jonë është vetëdijsuar dhe ka kuptuar rëndësinë e shtyllës së pestë të Islamit. Edhe ajo e cila me të vërtetë mund ka lënë shumë përshtypje ka qenë se mund të them lirë se mbi 35% ka qenë numri i të rive. Domethënë edhe trit, domethënë e kanë kuptuar se është një obligim që duhet patjetër të kryhet. Edhe gjithashtu duhet kryhet në moshën e rinisë. Domethënë nuk e kanë lënë që derisa ta kalojnë moshën e tretë, atëherë kur vetëm se plaken dhe do ta kenë më vështirë që mosha mesatare ka filluar të rregullohet. Patjetër, elhamdulillah, kjo fatmirësisht fal vetëdijsimit, fal domethënë literaturës e cila shpërndahet, fal ligjëratave, fal mësimeve të cilat janë gjithandej në xhamitë e vendit tonë, fal kontributit të xhallarëve që i kanë bindur domethënë popullin se në haxh duhet të shkohet sa më ri. Ju shkuat hoxh drejt në Mekë apo? Si vjet ka qenë domethënë organizimi së pari kemi shkuar në Mekë, pastaj jemi kthyer në Cila është më e mira, sepse ndonjëherë shkonit në Medinë më herët. Po Zoti din më së miri dhe organizatorët, domethënë Bashkia Islame e kanë parë që është më mirë ti dërgojnë haxhit së pari në Mekë, ti kryejnë domethënë obligimet e haxhit e pastaj të vinë në Medinë dhe ta përjetojnë atë qetësinë e cila është e natyrës së Medinës. Parasysh se vetë haxhi, domethënë i kërkon disa angazhime, i kërkon disa obligime, duhet një mund, domethënë duhet një sakrificë, përderisa në Medinë nuk ka obligime, thjesht është që të kënaqesh të falësh në xhaminë e Muhamedit alayhis salam, nuk kërkohet prej teje ndonjë obligim. Fatlum, u përmend çështja e moshës për shkuarin në haxh. Kryesisht më herët në vendin ton në haxh shkonin të moshuarit. Dhe shikuar nga ky historik ju pse nxituat të themi të shkonin në haxh kaq i ri. Po si sa dhe hoxha, ndoshta alhamdulillah tash vitet e fundit, domethënë numri i trive gjithnjë po rritet. Edhe kjo alhamdulillah është një fakt i mirë sepse ndoshta kam dëgjuar edhe më herët prej disa haxhive që i kam takuar se gjithmonë thoshin që sa më herët më mirë sepse normal të moshuarit kanë normal pak mundime, vështirësi sepse haxhi kërkon domethënë disa ditë që nuk janë edhe shumë të lehta. Po alhamdulillah Allah më mundsoi domon këtë moshë që është e re alhamdulillah. A kishte shumë të rinj nga mbar bota atje, a keni takuar, keni komunikuar me ta? Po alhamdulillah na ka rënë sidomos në Medinë më tepër me u takuar edhe me domos studentat atje që janë prej Kosovës, prej Shqipërisë, përgjithësi edhe prej anëve tjera të botës. Domethënë pse ndoshta nuk di shumë ndonjë gjuhë caktuar me kështu, po na lidh ke feja, na lidh ke besimi, namazi, kështu që alhamdulillah kemi kaluar shumë mirë. E të nderuar teleshikues, si vjet kishim një rast të veçantë dhe shumë interesant të një haxhiu i cili ishte invalid. Përkushtimi i tij në ibadet ishte i posaçëm dhe vërehej sidomos nga bashkëqytetarët e tij në Prishtinë. Ky përkushtim u vë në thek sidomos gjatë muajit Ramazan dhe në pamundësi që ai vetë të shkonte dhe që organizatori i haxhit të bënte një zgjidhje, disa prej besimtarëve të Prishtinës, sidomos të rinj në moshë, u mobilizuan dhe u bën bashkë që të organizojnë shkuarjen e tashmë Haxhi Adnanit dhe një përcjellësi të tij në vendet e shenjta. Ne kemi realizuar një intervistë me të, por në fillim do të ndjekim pamjet nga vendet të shenjta me Haxhi Adnanin. Ka gjithë kur vjen një
sumzen mali zemrën më vret, lotin se pret, lotin se pret. Ko e haqit kër jenë një ven, sumzen mali zemrën më vret, lotin se pret, lotin se pret. Qalbe moje bukurje, ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qalbe moje bukurje, ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Fyra ime busqesh, a nuk ka vel për mu në Mekë me shku ati hramun me vesh. Fyra ime busqesh, fyra ime busqesh. Zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe boje bukurje, ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe zemrat e don krenaria jon, shumë miliona një fe, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe zemrat e don krenaria jon, shumë miliona një fe, kibleti e për ne, kibleti e për ne. Qabe moje bukurjet, ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Qabe moje bukurjet, ka beku I madhi Zot, zemra ime është atje, për çdo vjetë, për çdo mot. Adnan ti e ka në qabe, kalzona qysh kalove kur shkove atje në qabe? Që mi, hëllëvaj mi, që mi, hëllgina, vendi mi, shakime, shakëm bo unë të nuk I po e, unë e këm bo, që opët e marë, kukurën e marë, aja, që bonë edhe, dhe që unë e di, si që kom përkallu mirë, a be kom e shku, gosja që a be kom e shku. Haji, kalzona qysh e një kur t'kan kalzu që ki me shku në haqë edhe ki me shku me pa qabën? Allah I kom përkallu për qkim, e kom bis, në ngujt e tira, në gje, e kom pid, që të me shku. Haji, kalzona, qka t'ka pëlqy kur ke shku atje, qysh e një kur ke shku edhe ke pa qabën? Gjeropa, gjeropa e kom përgjye, si jenë mirë, veni mirë, në dinë, anani,
në dite, u gojë dhe një mirë. Çka kishe me i porosit ata që s'jon kanë haxh? Ata duhet në qikove. Më që bënë duhet me qikove. Ki bëre, nuk i bëre të në bëre, u bëre me qikove. A e pa të shtirë me kry haxhin? Dhe në duhet pak, po e qenë pak. Këtë përbimet, aja këtë të anë tio, aja juë, aja hata të jarënë të mi, zhërë të mi, zhërë, unë që të hata të gjadë për mu. Vazhdojmë tutje shikues të nderuar, do të rikthehemi bisedës tani te Fatlumi. Fatlum, na thuaj cila ishte ndjenja të falësh namaz në Qabe, pastaj në xhaminë e pejgamberit alayhis salam, si dhe të dëgjosh edhe live drejt për drejt zërin e lexuesve më të mirë të Kuranit në botë? Padyshim është ndjenja shumë e veçantë, duke pas parasysh edhe hadithin e Muhamedit alayhis salam ku ka thonë se një namaz në Qabe ka vlerën e 100.000 namazeve jashtë saj. Kjo ndoshta ka qenë ajo arsyeja më e madhe që njeri të koncentrohet më tepër në namaz dhe të përkushtohet sa më shumë gjatë namazit edhe gjatë qëndrimit aty, domethënë në Qabe. Përndryshe jam kënaq ton kohën thoya rrishim Qabe përveç kur u dashke me hangër buke kështu. Ishte ndjesi e veçantë që një lexues që dikur e dëgjoi nëpërmjet telefonit vetëm, tani po e dëgjon live, madje edhe e sheh drejt për drejt. Absolutisht shumë ndjenjë veçantë, pse ndoshta gjatë kohës të haxhit, domthonë imam zakonisht përzgjedhin sure më të shkurta për shkak të obligimeve tjera që janë tavafi saj, këto obligime tjera, po alhamdulillah ato pak sure që kam mujt me ndëgju, alhamdulillah më kanë kënaqur. Arrite të falësh edhe në xhaminë e pejgamberit alayhis salam, po sidomos në vendin e veçantë? Jo, atë vendin Rauda që quhet, ato nuk kam mund domethënë të shkoj, po alhamdulillah domethënë jam i kënaqur edhe në xhaminë e Muhamedit alayhis salam, është një ndjenjë e veçantë atje ku ti të shkosh në ato toka ku kanë jetu sahab, gjenerata më e mirë e njerëzimit, kështu që. Hoxh, ti kthehemi tani pak temës që për ne ishte që nga dita që ndodhi ishte top lajm, pra bëhet fjalë për ngjarjen e Minës. Si ndodhi kjo ngjarje? Keni dituri? Fillimisht e lut Zotin xhelashanu që gjithë ata të vdekur atë ditë në ditën e Bajramit, e lut Zotin xhelashanu që ti pranoj si dëshmor, ti pranoj si shuhada, ti ngrit Zoti xhelashanu në gradat më të larta dhe siç na ka përgëzuar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, se nëse dikush e ka fatin dhe të vdes me ihram, do të ringjallet ashtu në ditën e gjykimit me ihram dhe do të ringjallet duke thënë lebejk Allahumma lebejk. Prandaj aq sa është mërzi dhe aq sa është pikëllim në jetën kohë, është privilegj për ata njerëz, për ata haxhi, dhe ne jemi të bindur se Zoti xhaleshanuhu i ka marrë këta njerëz me urtësinë e tij dhe Zoti xhaleshanuhu ka dashur që ti privilegjoj dhe ti zgjedh, domethënë të gjithë këta haxhi në ato vende të shejta, në ditë të shejt, në ibadetin më të mirë dhe në formën më të mirë. Realisht ne i kemi hudhur gurt atë ditë, jemi kthyer në hotel dhe unë së pari kam thirrur familjen time, kam thirrur nënën time që t'ja bëj për herë Bajramin dhe nuk kam pasur haber, domethënë s'kam ditur asgjë, s'kam pas asnjë lajm që ka ndodhur domethënë ajo fatkeqësi në Mina. Dhe kam fol normal, domethënë i kemi shkëmby oratat gëzimit Bajramit. Pas disa minuta pastaj përsëri më kanë thirr familja dhe më kanë thënë se çka ka ndodhur atje, pastaj edhe disa haxhilera aty në hotel, vetëm se kishin marrë lajmin se ka ndodhur domethënë një vdekje masive domethënë e haxhilerëve. Edhe vërtet se ka qenë një lajm domethënë i cili na ka shqetësuar të gjithëve. Pra në ato momente ju nuk ishit në afërsi aty. Jo, nuk kemi qenë në afërsi, ne posa i kemi përfunduar, domethënë hedhjen në gurve më herët e pastaj ajo ka ndodhur gjys orë pak më vonë. Nuk kemi qenë afër aty.
Si u bë hoxhë kryesisht haxhit nga vendet tona të shpëtojnë nga kjo ngjarje, nga kjo tragjedi? Fatmirësisht, Ministria e Haxhit e ka rregulluar çështjen e organizimit, domethënë aq në mënyrë precize saqë ja kanë caktuar çdo përfaqësuesit të shtetit kohën e veçantë ka pasur kur të hedh gurt. Për shembull, supozojmë Turqia e ka pas prej orës 10 deri në orën 11 për shembull, pastaj Egjipti prej orës 11 deri në orën 12 e kështu me radhë. Mirë, po ajo e cila edhe vetëm se kanë dalë disa zëra zyrtar, domethënë flitet se ka qenë një mos përfillje, domethënë e protokollit të Ministrisë së Haxhit të këtij orari dhe ka ndodhur pikërisht ai ekses, domethënë siç po flitet domethënë nga disa prej haxhilerëve të Iranit. Dhe nuk ju kanë përmbajtur domethënë protokollit që e ka parapar domethënë Ministria e Haxhit. Aty domethënë ka qenë e udhës që të ecet domethënë në një drejtim, të hudhën gurt dhe të largohesh prej xhamaratit. Ndërsa gabimi ka ndodhur se ata janë kthyer në të njëjtën rrugë dhe turma e madhe njerëzve që ka ardhur, e sidomos kur dihet se një ditë përpara ka qenë dita e Arafatit. Dita e Arafatit kanë qenë temperaturat shumë të larta. Dhe haxhit pothuajse në numër të madh të tyre janë lodhur, domethënë disa prej tyre ju ka ra imuniteti dhe nuk kanë mundur që të durojnë edhe kanë ecë më një herë, domethënë kanë ecë domethënë udhimin prej Arafatit, Muzdelife, prej Muzdelifes në Mina dhe kanë dashur sa më shpejt domethënë të hedhin gurt dhe të lirohen domethënë nga rrobat e ihramit dhe kjo ka qenë ajo arsyeja sepse ka ndodhur domethënë ky incident. Dhe hoxh shikuar nga një analizë sa do e thjesht, është e lehtë që të ndodhin këto lloj incidente aty? A ka hapësirë të mjaftueshme? Fatmirësisht vitet e fundit, domethënë prej vitit 2007 e këndej, domethënë aq bukur dhe aq mirë janë rregulluar çështja, sidomos tek gurët, se pavarësisht vitet më hershme, domethënë para vitit 2005 të poshtë, domethënë aty ka ndodhur shpesh domethënë që janë mbytur haxhit. Domethënë pikërisht tek vendi ku gjuhen gurt. Ndërsa në vitin 2007, domethënë qeveria e Arabisë Saudite ka marrë, domethënë ka organizuar dhe ka vendosur që të ndërtohet një objekt gjigant dhe kur shkon në haxh e shet domethënë ai, domethënë nëse i përmbahesh protokollit të Ministrisë së Haxhit është e pamundur që të ndodhë ndonjë ekses. Mirë, por në momentin kur nuk ndëgjohen domethënë njerëzit e sigurimit, nuk përfillet protokolli, atëherë patjetër se ka mundësi të ndodhë diçka e tillë. Fatlum, ju ku ishit në ato momente me organizatorët tuaj? Të drejtën edhe unë pas disa orime që me onë të internetit të dërgum këtej nga Kosova, këta në fakt me lajmëruan domethënë prej Kosovës e mora lajmin për menën. Edhe unë besoj që ndoshta më vonë kam hedh gurt, kështu që nuk kam qenë domethënë prezent. Pra megjithëse ka ndodhur gjithë ajo ngjarje, vështirë është të kuptohet për shkak të njerëzve, numrit të madh të njerëzve që janë aty apo jo. Përderisa nuk ka dalë ndonjë raport zyrtar nga vetë qeveria e Arabisë Saudite, atëherë nuk është e udhës që ne të japim komente ose të japim opinione. Çka flitej hoxha atje? Çfarë jehon kishte pastaj? Po fatkeqësisht haxhit e Iranit gati çdo haxh shkakton incidente. Domethënë pothuajse çdo haxh është e pamundur ata që të mos shkaktojnë ndonjë incident. Prandaj shumica e analizave ose opinioneve që fliten vazhdojnë domethënë që ta mbajnë qendrimin se pikërisht ata janë që kanë shkaktuar domethënë këtë incident. Nëse ndodh kjo, atëherë është një fatkeqësi e madhe kur të thirrur në emrin e Republikës Islamike, të thirrur në emrin e Islamit, të thirrur në disa propagandat që mundon të bëjnë gjithandej botës islamet, t'ju zën rrugën njerëzit më të mirë, njerëzit mysafirë të Zotit xhaleshanu. Prandaj kjo patjetër se duhet bota islame të vëdësohen dhe ta shohin se vërtet domethënë vetëm se e kanë shfaqur domethënë një armiqësi, domethënë një armiqësi ashqyrare domethënë kundër botës islame. Prandaj inshallah Zoti xhaleshanu na mundson që të gjithë ne muslimanët domethënë të vëdësohem, të kfillemi dhe të përmirësohem dhe ta dimë se vërtet kemi të bëjmë me një grup ose me një sekt ose me një fraksion i cili vërtet historikisht nuk ja ka dashur të mirën Islamit. Thotë kjo ishte një incident përndryshe ritualet e haxhit kanë vajtur mirë apo jo? Pra jashtim këtij incidenti të gjitha ritualet e haxhit kanë rrjedhur në mënyrë më të mirë të mundshme. Patjetër se ndodh kanjëherë domethënë ndonjë vonesë ose ndonjë dalin nga protokolli i asaj që e ka parapar Ministria e Haxhit për shkak të kohës edhe për shkak të numrit të madh
të fluksit të haxhive. Normal gjithë kanë dëshirë që të njëjtën kohë të kryejnë ritualet, mirë po është diçka e pamundshme, prandaj ka mundësi aty këtu të ndodhë ndonjë paqartësi. Tani do të shkputemi edhe pak tani të nderuar teleshikues, do t'ju sjellim një bisedë që ka realizuar kolegu im Vegim Rashiti me një qytetar të Prishtinës, me një haxhi i cili e veçanta e tij është se për të disatën herë ka qenë në haxh, se sa herë ka qenë ai në realizimin e ritualit të haxhit do të kuptojmë në intervistën në vazhdim që do të ndjekim, pra që ka bërë Vegimi së bashku me Haxhi Mehdi Havollin. Haxhi, nga gjithë haxhin tjerë si vjetë ju zgjodhëm juve për një arsye, se ishit shumë herë në haxh. Sa herë keni qenë në haxh? Unë quna Mehdi Havolli, hera e 14 është që shkoj haxh. Hera e 14. 2 umre i kumë bo, dhe më honë 16 herë kumë shkel atë vend shejt. Është kënaqësi e madhe që nuk mund e përshkruaj edhe nuk ka njeri që mund e përshkruaj kënaqësi më të madhe se atë vend me vizitua. Unë e di që çdo musliman në rruzillin toksor bërë që ka një herë më shku në Qabe, vetëm me kushte, me pas kushtet, merrëm vesh, me pas kushtet, rruga më konë e lirë, shëndeti më konë, po mirë, po kur të vizitojsh atë vend, mua ma mërmenja që çdo njeri që e viziton atë vend, lutet që edhe vitin e ashëm e shala ma bëzoti nasip edhe të vinë atë vend. Si shkoni atje? Qysh ju bën punë të me shku në haxh kaq shpesh? Po shiqo, unë e kum qenë një 2-3 herë bedel për dikon, një 2 herë apo 3, nuk po më kujtohet tash, tirat krejt me financimin tem, e ka quaj madhe Allah mallin. Ma ka quaj mallin, edhe ato për thëmë, duhe me shfryzuen qatë vend, qatje, ata shka kom, duhe me dhonë qatje. Edhe mendoj që më dhosh zotit, me jap shnetën prap, me jap qëtë shnetë që e kom, se vjetë bukur shumë kom, po dhe të vizitoj prap. A ka ndodhur ndonjëherë që s'kan qenë rendet me shku, po në moment janë bo dhe keni vendosur me shku? Si vjet shembull ta marrë, si vjet, unë e kum vendosur me shku, unë edhe djelve ju pa ta thonë që a keni mundësi diçka më një muaj, se unë e kisha për afërsisht çdo pare, edhe erdha e bona pagesën mu këtu, po e qoj zoti, mrena 2-3 dite, një doj imi tha po shko bedel për mua. Edhe shefe qysh erdhe sope që as një dinar nuk e hargjova timin, e më qëja i bedel, që si vjetë këmë qenë bedel për dojnë, tem edhe Allah ja pranoft, ja rabilil, edhe jam mundue, pak ma tepër se për vetën me krye haxhillok. Haxhi, koha haxhit kur t'vjen, ndokët veni nuk t'zen. Më duket diçka po më lku në vulkan, është për mua qysh t'ja bëj edhe të vizitoj atë vend. Kënaqësi më të madhe në jetën time nuk di. Kënaqësi më të madhe nuk di. E pam këtë bisedë shikues të nderuar, vazhdojmë edhe pak bisedën duke inspiruar nga kjo që tha haxhiu ishte 14 herë në haxh dhe 2 herë në umre, pra 16 herë në Qabe. Ju edhe sa herë do të shkonit në Qabe? Dharë Zoti që të shkojmë sa më shpesh, qoftë në haxh ose qoftë në umre. Nuk jemi ne ata që themi se do të shkoj çdo vit ose mirë, po ajo lutja që ne vazhdimisht lutemi, sidomos duke dalur nga haremi, duke u larguar prej Qabes, ishte lutja dhe mundohemi që të jemi më të sinqert duke thënë Allah o Zot, mos na privo domethënë nga ky vend, mundsona që të vim sa më shpesh ta vizitojmë shtëpinë tënde, të falem në këtë vend. Prandaj lut Zotin xhaleshanu që gjithë ata besimtarë, gjithë ata muslimanë që kanë një flak të madhe në shpirtin e tyre që ta vizitojnë Qaben, Zoti t'u mundson sa më shpejt. Ndërsa ne që kemi qenë inshallah Zoti dhe neve nuk na privon dhe shkojmë sa më shpesh në ato vende. Po ju Fatlum? Po, inshallah Allah na mundson me atë çfarë tha hoxha. Po, gjithsesi. Inshallah na mundson Allah që të shkojmë prap. Ai dëshira është e madhe që nështë të shkojmë edhe çdo vit, po inshallah Allah na mundson të paktën edhe për disa herë të shkojmë në Qabe. Dhe tani Fatlum jeni kthyer dhe inshallah jemi kthyer së pari me haxh të pranuar, siç ka thonë Muhamedi alayhis salam se domethënë nuk ka shpërblim tjetër haxhi i pranuar përveç se xhenetit, që lutem Allahun që të jemi gjithë prej tyre. Dhe inshallah të vazhdojmë me punë të mira, me vepra të mira, që ta kënaqim Allahun. Po gjithsesi. Po ju hoxh.
Haxhiu në momentin kur thot fjalën lebejk Allahumma lebejk është fjalë e cila i ka disa mesazhe. Domthonë është një slogan i haxhit, mirë po nuk kufizohet vetëm në haxh. Për arsye se kjo fjalë e ka një kuptim shumë të madh. Kur haxhiu i thot lebejk Allahumma lebejk, kur i thot Zotit përgjigjem ty, ose nëse kam të drejtë do të përkthehet në mënyrën më të mirë duke thënë o Zot, jam i gatshëm që në mënyrë të vazhdueshme të përgjigjem dhe të flijoj për ty, që ti nështrohem urdhnit tënd dhe të sakrifikoj për ty. Prandaj këtu nuk duhet kuptuar vetëm haxhi, mirë po haxhi thjesht është një stacion ku haxhiu e merr një elan të fortë, e merr një energji të fortë, edhe merr një vullnet për ta vazhduar shtektimin e tij drejt Zotit xhallashanuhu, duke u munduar që të jetë musliman edhe më mirë. Unë shfrytëzoj rastin që ta këshilloj veten dhe i këshilloj gjithë ata haxhitë që si vjet kanë qenë në Qabe, ta proces për veten edhe ata që të mundohem të vazhdojmë me punë të mira edhe më shumë. Nëse dikush për neve ka pas mangësi, nëse dikush për neve ka pas ngecje, ka pas tmeta, atëherë në momentin kur haxhiu e ka pa Qaben, në momentin kur haxhiu ka qëndruar në Arafat, në momentin kur haxhiu e ka bërë tavafin dhe i ka kryer ritualet e haxhit, duhet kjo gjithmonë të jetë kujtesë e freskët dhe t'ia kujtoj që ti flakroj ato gjuna, ti flakroj ato ngecje, ti flakroj ato gjana të cilat nuk kanë qenë të mira. Dhe të mundohet që kjo të jetë një motivacion që të bëj sa më shumë vepra të mira, të jetë më besimtar, të jetë më i devotshëm, të jetë më i përkushtuar, për arsye se qëllimi i haxhit, siç ka thënë Allah Azza wa Jall në Kur'an, domethënë është që të shtohet niveli i devotshmërisë. Pra pas haxhit të shtohet me përmendjen e Zotit, të shtohet niveli i devotshmërisë dhe haxhiu të jetë një musliman më i mirë. Domethënë prandaj është shumë e udhët që edhe ajo bindja që është tek ne, tek populli, se haxhiu nuk duhet mi bëj disa punë. Prandaj qëndron. Unë e përkroj këtë mendim se haxhiu duhet të jetë më i përmbajtur. Duhet, për arsye se haxhiu njerëzit e kanë si model, e kanë si shembull dhe unë bëj thirrje që vërtet haxhit ta ruajnë atë status që e kanë fituar, domethënë gjatë qëndrimit të tyre në vendet e sheta. Po ashtu mos të harrojnë haxhit në asnjë çast ose mos të mashtrohen dhe të thonë se ne kemi bërë shumë, ne kemi sakrifikuar shumë, ne kemi shpenzuar pasuni. Të nderuar haxhiler, duke mos privuar as veten tim, mos harrojmë se ajo që ne kemi japur për Zotin nuk është asgjë. Krahasime të mira të cilat neve na ka japur Allahu, domethënë kjo nuk është asgjë. Gjithashtu porsia e tretë është që secili prej neve, secili haxhi duhet të shpresoj dhe të ketë shpresë të madhe në Zotin xhallashan dhe të lutet vazhdimisht që Allahu t'ia pranojë haxhin. Prandaj nuk ka dhurat, nuk ka shpërblim më të madh për haxhin e pranuar se sa xheneti. Inshallah Zoti xhallashan gjithë ata haxhiler në veçantë domethënë haxhiler të vendit tonë, inshallah Zoti xhallashan i ka nderuar dhe ju ka pranuar haxhin, ju ka falur mëkatin dhe i ka shpërblyer për flimin dhe për sakrificën e tyre. Ishte kënaqësi që kisha në emision, faleminderit. Faleminderit gjithashtu edhe ju. Shkues të nderuar, kjo ishte biseda me të kthyerit nga haxhi. Shpresojmë që Allahu t'u ketë pranuar haxhin të gjithë atyre të cilët ju përgjigjen Zotit këtë vit. Shpresojmë që të gjithë ata të cilët nuk kanë shkuar ende, Allahu t'u mundsoj që ta shijojnë këtë ndjenjë dhe të përgjigjen Zotit në realizimin e ritualit të haxhit, shtyllë kjo e pestë e Islamit. Ne falenderojmë që na ndoqët gjatë këtij emisioni. Faleminderit edhe një herë. Selam aleikum.